humbi si humbi, sigurisht se dhem, por konstatimi im edhe I shtabit teknikon është se ne edhe lojnë që e tregum sot edhe nuk meritum rezultat tjetër. Qka nuk shkoj në fakt, sot që mungoj goli, mungoj rezultati, në përme shumë erdi disfala? Po, vret edhe në pjesën e parë se ne nuk kishim ide për depërtu të goli I pobedes, se kishim atë lëvizjen e duhur para golit, atë lëvizjen pa top, ku atë lëvizjen e krejojnë edhe ideja, në jep kreativitet, mendoj se problemi ishte ti. Mendoni që ekipi mund të kaloj këtë moment, sepse është një paralajmërim, base në moment të duhur? Po, si që tash në fillim, gjithdo humbjo është e rronë, tash është ndoshta në pretë edhe punë më e madhe si të këthim atë ekipën që e patëm, si të këthim rezultatet, por mendoj se Shkëndija ka mjaft lojtarë me provojt të cilët dinë balafaqohen edhe me këtë situatë krize që është mbës këta rezultati.